Dy të moshuar dolën pa jetë nga kjo ndërtesë. Natën në dhomën e tyre ra një zjarr dhe ata u asfiksuan. Ky të paktën është versioni zyrtar i deritanishëm për Tahir Senkën, 84 vjeç, dhe Mustafa Kacelin, 81 vjeç, që u gjetën të vdekur. Të dy pleqt ishin strehuar në azilin e Ktushëm, në Poliçan. Besohet se një batanie u ndez në zjarr nga një cigare. Tymi asfiksoi pa lënë shans për punonjësit e azilit, të cilët nxituan për ndihmën e shpejtë. Pa betit një azilant, edhe ishte gjithë një shtat. Nuk e di që një azilant. Po s'kishe mosi, s'kishe mosi me. Qendra e të moshuarve që prej gushtit të vitit kaluar është në administrimin e bashkisë së Poliçanit, në mbikëqyrjen e Ministrisë së Mirëqenies Sociale dhe Shërbimit Social Shtetëror. Në anë e bashkisë Poliçan janë marrë me njërë gjitha masat ligjore dhe institucionale, duke pësulluar nga detyra drejtusinve dy kujdestare të turnit, të cilët ndodheshin gjatë kryerjes së shërbimit deri në zbardhjen e plotë të hetimit nga organet përkatëse. Menjëherë pas ngjarjes, Prokuroria Beratit mori në pyetje paradite drejtoreshën e qendrës, Aurora Doko, kurse në ambientet brenda azilit nuk u lejua të futej askush. Aty strehohen afro 50 persona, mes tyre edhe ish të dënuar.